shkruan Mero Baza. Në historinë politikës, ka disa data që vlen më shumë për të përshkruar një individ se sa një histori. 8 janari 2022-shit është një ditë e cila gdhen në bronz portretin politik të Sali Berishës, identitetin e tij politik dhe fytyrën e tij reale. Një urdhi pushtuese, ju tur ndërtesës së zyrave të Partisë Demokratike për ta marrë atë me dhunë, me shkallë të paraprgatitura, me bomba tymuese me qysqi e vare. Ata i shfaqën para syve të gjithë shqiptarëve si barbarët në dyert e një qyteti, ashtu si në të vërtetë e përfituron Sali Berisha akmarrjen mbi ata që nuk i binden. 8 janari gdhendi së pari në kujtesën e shqiptarëve dhe arkivat e historisë, i parin themelor të Sali Berishës, zaptimin me forcë. Zaptimi është mentaliteti më i dëmshëm dhe më shkatrues për Shqipërinë pas viteve 90, që hyri në politik dhe u instalua në shtetin shqiptar prej Sali Berishës. Ai u nis në rrugën e pushtetit, duke u bërë thirrje njerëzve fillimisht të zaptojnë pronat publike, uzina dhe ndërmarrjet prodhuese, më pas tokat e lira bujësore që kishin pas pronar të tyre të vjetër. Më pas zaptoi periferinë e kryeqytetit, me shpresë të ndryshonte demografinë e votës për Tiranën, i shqetësuar që kryeqyteti nuk e pranoi dot kurrë si politikan. Akmarrja e tij u përgati duke zaptuar periferinë, duke sjell hordhitë e tij elektorale. Më 8 janar, ky tip i tij u thjeshtëzua në skena filmis si në romanin Kështjella të Kadares, ku mungonin vetëm kovat me zift nga mbrojtësit e kështjellës. Së dyti, 8 janari konfirmoi mekanizmin kryesor të karrierës së Berishës që është dhuna fizike mbi kundërshtarin. Prej vitit 90, ai është njeriu që ka rrahur çdo kundërshtar, çdo kritik dhe çdo këngë që i ka dalë para në rrugën e tij drejt pushtetit. Etja e urdhisë së tij për të rrahur njerëz atë ditë ishte e pashlyeshme nga kujtesa e qytetarëve. Roland Bejko, një politikan konsekuent i së djathtës prej dhjetorit 90, u ndesh me një turm tropojano laçiane para dyerve të shqupit dhe gati sa nuk e shqyen, vetëm se identifikuan si një njerëz që nuk e donte Sali Berishën. Mëtej, ishin gati të shqyenin burra dhe gratë mbledhur brenda selis, duke mos kursyer as grashtat zëna. Dhunimi i tyre është e vetmja shenjë triumfi që Berisha një mbi kundërshtarët dhe kriminalët. Kur ai thotë ta bëj fytyrën si kopuca, të më thënë që ta nxi fytyrën nga rrahja, e thotë si një dënim sublim, sikur është fundi i botës që do të vinë nga dhuna e tij, siç e posoi edhe vetë një vit më pas në dhjetor të vitit që shkoi. Më 8 janar ai e kishte dhunimin fizik të kundërshtarëve, armën më të egër në duart e tij për të shpallur triumfator atë ditë, por në fakt edhe ajo armë shkreu bosh. Së treti 8 janari shënon nga ana tjetër edhe çmitizimin e Sali Berishës si njeri i fort, që gjithçka e arrin me zaptim dhe dhunë. 8 janari është dita kur Sali Berisha u lejua të ishte zaptues, u lejua të ishte dhunues, por u provua që nuk arriti dot asgjë me ato. Për herë të parë, Partia Demokratike i rezistoi Sali Berishës edhe fizikisht. Për herë të parë pas betejës, viktimë nuk ishin kundërshtarët e Berishës, por vetë ai, fytyra e tij e vrarë. Sërollatjet e tij buzlanës pas humbjes së betejës dhe vështrimi plot urrëtie mbi seli janë imazhi i fundit i një ujku të izoluar, i cili nuk hyri dot në strofullën që donte të merrte me dhunë. Për mira shqiptar, atë ditë Sali Berisha dhe zaptues edhe dhunues, edhe i mundur, dhe kjo nuk ka për të ndryshuar më kurrë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.